Kryetar, sot po shënojmë për vjetorin ditëlindjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Sipas juve, cilat janë raportet momentale të Kosovës me shtetin me këtë që shëmbot? Që këtë pyetje do të më apo kryeministrit, jo mu. Ajo që unë vlerësoj është respekti ndaj qeverisë amerikane, ndaj popullit amerikan do të jetë e përhershme. Ndi që sidomos pjesëtarët e UÇK-s e dinë më së miri çfarë do të thonë dikush me ardhë me të ndihmu atë kur nashta ke pas shumë pak shpresë. A ki me jetu dhe a do të jeton në popullit ajo. Të pashë dhe të komentu fotot ka kalun ka ekspozitat, çka të kujtojshë këto foto realisht? Pa gjithçka, të jam i sinqert, domthonë pej aty në djemve të ri, domthonë që ishin luftë e tash e sheh këtë ndryshe, domthonë për mua ka interesant sidomos fotografi tani që i poshtë, që ma kthyn memorien pak nga mbrapa. Po. Tash është marrë dhe një vendim u shty procesi, si më thonë, vendimi i gjykatës speciale për ish-kryetarët e UÇK-s tu peshojmë edhe ish-presidentin Thaçi. A mendon që është bërë pa drejt kjo shtyrje vazhdueshme e fjalës përfundimtare të gjykatës? Unë mendoj gjykata speciale është që e tillë e pa drejt. Mo kjo që po ndodh tani në shtyrja, domthonë kjo t'jap me kuptu që kjo gjykata është veç politike, jo diçka tjetër. Sa i përket raporteve me Amerikën, për shumë tash qeveria po heziton me pranu gazën amerikane. Mendon që do duhet gjithsesi të ketë një bashkëpunim më të madh me Shtetet e Bashkuara të Amerikës mes kësaj qeverie? Ja, unë mendoj dhe jam i bindur këto që tham që pa Amerikën me siguri që edhe unë ti këtu nuk ishim sot. Pa luftën e UÇK-s dhe pa Amerikën natyrisht. Kështu që unë du që secila qeveri që vjen, domthonë këtë raporte, domthonë me sidomos me amerikanë. Dhe unë mendoj që populli shqiptar është mirënjohës, falënderues ndaj popullit amerikan, ndaj qeverisë gjithmonë. Nuk e ka kjo vetëm sot, kur shënohet përvjetori i Shteteve të Amerikës, por gjithmonë do të jetë e tillë. Kryetar, ke reaguar në Facebook një gastar RTK-s është largu prej punës për shkak presionit që është bërë prej drejtuesve të televizionit publik për me bërë një histori me inteligjencë artificiale për rastin tënd me kryeministin Albin Kurti, megjithëse për pretendimet për sulm ndaj veturës zyrtare, çka edhe policia zyrtare ka treguar që nuk është e vërtetë. Pse realisht çka po ndodh? Kjo po më kthen mbrapa, para viteve 90-ta. Kështu kemi qenë të përndjekur nga režimi Miloševićit. Mas po këtë kam prit që kjo ka më ndodhur tani me sidomos pas 20 e kusur vjeteve mas lufte, domthonë që ka më ndodhur njëta politikë, domthonë nuk kam prit se qeveritë tona domthonë kanë më bërë përndjekjen e njerëzve që jo vetëm ndaj meje, po mendoj ndaj pjesëtarëve të UÇK-s dhe ndaj aty familjeve që vërtet i kanë dhënë vendit vet shumë. Ka presur nga qeveria këtë zhvillim ekonomik, po jo përndjekje. Unë mendoj që dhe besoj që ne nuk ja kena frikën Albin Kurtit dhe qeverisë të Kosovës, sepse konsiderojmë pavarësisht bindjeve politike, ajo është qeveria jonë.